Uni në flamur shola, nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematike. Kemi ditën e mërkurë 31 mars. Dhe në qizimin e kalume kemi pas shambullin 4-4, pastaj 4-5. Kësër o dhe morëm vetëm 3-5 dhe njëherë 6. Dhe më thoni kemi dhjerë 6 elemente, në përgjësi 6 elemente, në të ta 6 elemente, dhe po e shohim se e kemi disa përsëritje. Në rast se çdo element është unik, një është unik, ekziston këtu vetëm një herë nishi, dyshi vetëm një herë, treshi vetëm një herë, katërshi, peshi dhe gjashi vetëm një herë, në atë rast e kemi 720 konstelacione, nëse nxjerrim për shembull 720, mundemi nxjerr 720 targa, nëse thojmë ku do të nxjerr targa me gjatësinë 6, me 6 elemente. Nëse kemi apo, nëse kemi, domethënë kopia, permutacion me përsëritje, na duhet me gjetë ato far originalet, me largu kopjet, ka dalë dole. E pra, ekziston kjo formula N fakultet pështu për do më thonë madhësin e gjdo grupi apo gjdo klase. Hapi parë është, me në gjejë herë se sa elementi e kemi. Kemi 6 elementi të cila kemi shpëndone 6 pozita. Për këtë arsye, po flasim për mutacion. Pastaj, kemi grupin e parë, në këtë rast cili është grupi parë është 4-shi. 4-shin, për shembull në rast provimi është shkruar, është për shembull aty 4, 5, 5, 4, 6, 5, për shembull, thotë nxjerr çdo konstelacion nga këtu, nxjerr sa më shumë targa me këto 6 shifra, dhe këto targa do të pas gjatësinë 6, dhe shkojmë dhe ngjejmë 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemente. Pastaj, klasa e parë këtu, është 4-shi. Sa 4-shi kemë? 1, 2. A, dhe më dhënë, kënë një, është 2. Klasa e dytë, po e zgjedhëm 5-shi, mundu me zgjedhë si klasa e dytë dhe 6-shi, e shumë të 6-shi, klasa e dytë është, i ka, sa 6-shi kemë? Vetëm një. Klasa e tretë, 5-shi. Sa 5-shi kemë? 1, 2, 3 5-shi. Ke 3, 3. Dhe morëm formulën tonë. N fakultet pjestu për sa klasa e kemë 3. 1 ke 2 fakultet, erë ke 3 fakultet. Dhe i zavendësojmë këto, N është këto 6, në shkërëm të 6 fakultet pjestu për 2 fakultet, erë 1 fakultet, erë 3 fakultet. Dhe kjo rezulton në 6, erë 5, 4, 3, 2, 1. 1 pjestu për 2 herë 1, herë 1, herë 3, herë 2, herë 1. Dhe i pastrojmë këto që ka e në tepër, 2 dhe 4, kon alt, 4 pjestu për 2 është 2. Dhe shkrujmë këto 6 herë 5, herë 2, rezultën në 30 herë 2, apo 60. Dhe më thoni kemë 60 originale, me shifrat 4, 4, 5, 5, 5-6, 3 kopia, 3-er 5-shën dhe 2-er 4-shën, 6-shën vetëm njëherë, 6-shën këtë rast është unik, nxjerrim 60 konstelacione unike, apo atë veçanta, ose 60 targa unike, veçanta.